Qeveria greke ditën e djeshme bëri publike në fletoren zyrtare vendimin për hapjen e pikës së kalimit kufitar të tri urave nëpërmjet. Kjo pikë do hapet në datën 13 korrik dhe do nis nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 20:00. Kështu u shprehur kreu i sindikatës së punonjësve publik për Janinën, Kristos Grivas, për RTS Gjirokastra. Grivas ka pohuar se ky vendim erdhi pas shumë kërkesave që janë shtruar ndaj organeve përkatëse, duke cituar se kjo lëvizje është frymëmarrje për emigrantët e shumtë dhe banorët që jetojnë në zonat e përmetit Leskovikut dhe Gëlcyrës. Të gjithë udhëtarët dhe mjetet do kenë të drejtë për të kaluar në këtë pikë kufitare përveç linjave interurbane. Δημοσιεύτηκε σήμερα, χθες μάλλον, στην εφημερίδα της κυβέρνησης της Ελλάδας. Ditën e djeshme u bë publike vendimi për hapjen e pikës doganore të tri urave në datën 13 korrik dhe do të nis nga ora 8 deri në orën 20:00. Kjo u arrit pas përpjekjeve maksimale të sindikatës tonë nëpërmjet shkresave që u kemi dërguar autoriteteve kompetente. Kalimi në këtë pikë kufitare do të mbahet sipas masave të caktuara higjienosanitare dhe do ketë akses të gjithë udhëtarët dhe mjetet përveç linjave interurbane. Στους οριακούς σταθμούς, μέτρα της λύνεται.